Thash Vlora mund ta ketë lojë. Ça ku është para gjykimit? Jo ke Jesi, jo ke Vlora. Ke Jesi? Çi ke thën ke pëlqim për Fatmirin? Po ajo është tërbu mas Fatmirit më. Ku, ku? Nuk e mohoj, ja kam thënë vetëm. Ku? Është tërbu. 1 minutë se ka si bomba. Jesi. Po të tjera po vënë kokën një dar, po çaj të thënë është tërbuar ti. Në çdo sherr që ke bë, në çdo sherr që ke bë, veç Fatmirit s'ka tirë asnjë. Edhe mos ja hidh poshtë. Se mos kishte qenë. Nuk ka poshtë, un thash kam respekt. Më ka dashur. Mos ishte qenë Fatmiri. Po një sekondë atë flasun. Është gjunaf që ajë është po. Kam respekt. Edhe nëse sot je hedh këtu, edhe po hidhesh përpjet e valla aty, se kanë qenë do të hëngër gjallë banorë. Po. Nuk ma njeri mua, o Lola. Mos jam o Lola. O, do dëgjoni, o, do pushoni pak. O, Klevis, po po flasë më rëburë. Kur nuk më kanë ngrënë njeri, jashtë, edhe jashtë shtetit, që kam qenë e vetë, atëre, në çdo shërë që ke, po pse ke thirë Fatmirin? Kush e ka thirë Fatmirin? Po të hapi me po e ke thirrur. Vallai kjo i ka dalë për zot Fatmirin. Ça ku aty mo, i kam dalë, i kam thirrur Fatmirin. Sa e ka fuqizu kjo Fatmirin, Lori, si ç'o të them. Fatmiri ka bën debatin me Fatmirin ofu Xhesi, bum, ka bën çela me Fatmirin ofu Xhesi, bum. Fatmiri më ka tamam si ushtare. Xhesi më fal që po ta them tamam si ushtare. Dhe generali para tu uzit i ushtare. Ço ke me generali ti 20 minuta? I ka leverdist i riafër. Puna saj, nuk e di. Po i ka leverdist. Po ka leverdist. Po ka leverdist. Po pasen. Jo, jo, i di pse. Normal mos ai është. Do hedhur ajo, po mi rrite. Pse do hedhur? Pse do se ishte hedhur atje? Ku ishte hedhur? Atje më i pa qese pa gjë. E ke nxjerr ti apo Mira? Jo, jo, ne ju. Po shalloj në ju. Një sekond. Unë e kam të dhe e them. Ti e ke qit. Nuk e di. Sonë se pregi ka qit dhe. Ti e ke qit. Oti, o njeri. Unë e respektoj sepse më ka dal kra. Ku Vlora? Ti se ka ble Vlora na ima, e futi ke grupi besnikë. Po ta një që do të që të goditje do të vlasë. Ati ka ble Vlora kë. E futi ke grupi besnikë. A të flasë unë, okej. Vishin mesajë dhe për Vlora. Po ta një se me keni ndaluar këshin të në burë. U bojë për me mos të them gjërat e mia. Jo, m'fal, m'fal gjas, nuk kam gjë me ty, po du me të ngjubiles. Unë e respektoj se një sekondë, jo. Ti si ke ditë më ngjesu me tezën ishat, pash me tezën këtu ngjesu, gjeta me tezën këtu. Po. Ara, hyra mua bet. Po, edhe çati çati thoj. Të sjell tek këtu tezën tek tek pia thua këtu se. Jo, po tezë pse s'mi tha tek tek mua. S'kema pse na thoni. Nuk po mori tezja mua nëse i vjen keq ose i vjen keq për një femër. Se nuk mori siç merr Vlorën edhe i thot mos bëj kështu. Me tezën ti më ka ngjesh gjeta unë. O, e çli vetë tezën gjeta unë. Gjeta unë vetë ka. Vlora kapet lyje tani ne folim me Vlorën. O, Jesi. Çli vetë ka. O, Vlora të rrocit. O, rrof bujaroci për ty. Keni Vlora. Keni. Do O, buja në opsi! Një sekund. The Lollës pëse si vje keq për një femë. Okej, me që të gjithë kemi ardhë gjithë se cili edhe përfajson vetën e vetë. Si do në vje keq për një person, se sa ka fut komën këtu, s'ka bojt që tjetër, se dhe lavirët nga të rëj me Fatmirin. Dhe unë thjesht, mu me Fatmirin as bot as më nga të rënë, të kam lonë thjesht rrug kalim. Edhe doja të shikoja se ku do arrije. Edhe ti, edhe ti si femër, kur më drejtojsh dhe më thu, Lola ka në tlapa, në menopauza, pëse do më vi keqë për ty? Po e ke, moj. E ke. I mylla. E ke. Êshtë i gjithë që ti e ke. Qa të bëj unë, ta një ta, o të zotë të bëj mu, ta heqë. Lese të ka pështu. Mos harrosë edhe mani jo ti ka ato, Gjesi. Ka pështu vetën ajo mua. Kështu që pëse do më vi keqë për ty, mylla. Edhe mua së më vjen keqë. Edhe unë se kam thënë, më vjen keqë për ty. E kuptan, po ti që me ndonë që mbron Vlorën, po ti që nga ato ma kështë thënë më vete ma, i koti. Po qëmë shi? Unë e kam thënë për atë ore. Spanë e galdenila. Po kjo spana, së shumë. Prap ti, e nga trojnë prap parën me që më shkyre, me të shpëtë. Jo, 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 Super, o! Si njërëzit që shumë janë dhe, shikojnë qimen të tjetëri dhe trani që ka zënë sytë nuk e shikojnë. U së të kam sulmuar vajzët e ashtë. Ke qenë ti e para që më ke sulmu, edhe unë do mos do të mbërë. Për jashtë, se me ke e shumë bukën e dora, do mos do të mbërë. Për atë kam sulmuar. Jo, shpirke, nuk jam ato që e shumë bukën e. Më thoj një fakt që më kam darë u të në Fatmiri. Gjesis, ta themu Ku shkoj Fatmiri? Kur Fatmir me shuku? Ku vazhë në filet?
thirrë. Jo, ma jo, po, vetëm, vetëm po sqarojmë dy. Po, Gjesi, po, po, po. Edhe çdo burrë që futet u mrena i kapësht i rrodhe mrapa. Po, Gjesi, po. Se keni inat, po. Se keni inat. Se keni inat. Jo, po kemi realitet.